Pra, Lediana rikthehet në krahët e ishit. Kjo deklarat po çmon rrjetin. Lediana duket se përfundimisht ka lënë prapa krave historinë e shumë përfolur me Mevlanin. Ish konkurrentja si rallëherë ka zbuluar disa detaje përmes një bisede me ndjekësit e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së pari ajo pyet nëse a është apo jo beqare, që rëndësi ka nëse të tjerëve u thua se je beqare apo e lidhur. Me rëndësi është që ta duash dikë dhe të bëhet motivi i parë për çdo gjë, është përgjigjur Lediana. Ndërkohë një tjetër fansi ajo i ka zbuluar se është e dashuruar, ndërkohë ka treguar se edhe dikush i mungon. Ndërkohë që të gjithë janë kurioz të dinë se kush është partneri i ri i Ledianës, ajo ka zbuluar një detaj për të sot. Sot bukuroshja Brune ka publikuar një foto me portretin e saj në Instagram ku shkruan: "Veten e lekeq dhe ty nuk t'humb." Përveç se konfirmoi edhe një herë se është tepër e dashuruar, ajo na tregoi se me partnerin e saj kanë patur një ndarje e më pas një ribashkim, pasi shprehet se nuk do ta humbas sërish.